bashkëpunimin midis nxënësve mes njëri tjetrit, por edhe midis mësueses edhe nxënësve. Ofron reagime të menjëhershme, pra në rastin e realizimit të kuicave të ndryshme, të formave të Google Forms edhe shumë testeve të ndryshme, nxënësi e merr menjëherë përgjigje, edhe normalisht punon edhe për të rregulluar reagimet që mund të jenë shfaqur. Dhe listatë përmirëson aftësitë gjuhësore dhe letrare të nxënësit. Unë po i të kaloj të gjitha këto detaje në mënyrë se si ndikon në përdorimin e teknologjisë në rritjen e përvojës dhe të gjitha pikat që ne thamë, meqen se ju do ta keni edhe materialin dhe do ta shikoni edhe në detaj, kështu që mos lodhemi me duke folur për të gjitha këto pika. Promovon pra të nxënësit aktiv, inkurajon për shpenimin e nxënësit, ofron reagime të menjëhershme dhe përmirëson aftësitë gjuhësore. Pra të gjitha këto janë përshkruara se si arrihet kjo pjesë tek nëpërmjet mësuesit, nëpërmjet teknologjisë, nëpërmjet dhe tek si arritin nxënësit. Për cilat janë mjetet teknologjike të përdorura në mësim dhe në gjuhë shqipe? Ka shumë, ndonjëherë në disa jeni përballur, i keni kërkuar, i keni përdorur, disa të tjera jo, por së pari janë fjalorë të ndryshëm me elektronik shpjegues, fjalorë të gjuhësh, fjalorë shpjeguesi në shqipe, fjalorë thesar në internet, dhe për shqipen patmirësisht kemi tashmë fjalorë elektronik të cilët do të ndihmojnë që të kërkojmë për fjalë ndryshime, të gjejmë kuptimin e tyre, të gjejmë shembujt të realizuar në lidhje me secilin kuptim përkatës, por kështu edhe të shohim format e fjalëve. Por do të shohim pastaj që ka edhe shumë software të tjerë të cilët merren me format e fjalëve veçanërisht. Softuerët për mësimin e gjuhës. Këta software ndihmojnë që jo vetëm thjesht të shohim se si të tjerat japin mësimin e gjuhës, jo vetëm të shqipes, por edhe të gjuhëve të tjera, por çfarë mund të përfitojmë edhe ne gjatë mësimdhënies duke përdorur këta software. Libra elektronik dhe audiolibra, mjete për leximin dhe shkrimin në internet, mediat sociale dhe komunitetet e mësimit të gjuhës, pavarësisht se ne themi që fëmijët janë larg mjeteve sociale, por mësuesi mund të bëhet pjesë e grupeve të ndryshme në këto media sociale, duke komunikuar, duke parë përvojët e të tjerëve dhe duke ju shqyrzuar në përvojën e vetë gjatë mësimdhënies. Realiteti virtual do të shohim pak më në detaje dhe korpuset gjuhësore. Pra, secila nga këto mjete teknologjike ndihmon në një mënyrë që ta rrisim aftësinë tonë të mësimdhënies. Çfarë janë fjalorët në internet? Unë do t'ju njoh më pas në një faqe e cila ofron shumë software të ndryshëm në lidhje me gjuhën shqipe dhe një nga softuerët kryesor është fjalori i madh i gjuhës shqipe, i cili është duke u martuar, por edhe që duke u përmirësuar më shumë me fjalë të ndryshme të reja, me shpjegime, me kuptime të shtuara, me shembuj aktual edhe shumë gjëra të tjera që do të shohim në detaj. Këta fjalorë janë mjete digjitale që janë krijuar për të ndihmuar përdoruesin, për të ndihmuar nxënësin, për të ndihmuar mësuesin, për të aktualizuar mësimdhënien, për shembull, nëse jemi duke folur për leksikologjinë, për kuptimin e fjalëve, dhe normalisht duke pasur fjalorin, e kërkojmë fjalën dhe menjëherë arrestohen kuptimet e fjalëve dhe shembujt e tyre. Pra kjo bëhet edhe më argëtuese për fëmijën se sa mund të kenë fjalor fizike dhe dua hapet e fjalë faqe direkte. Por jo, kjo gjë nuk do të thotë që ne të përdorim vetëm thjesht fjalorin digjital, vetëm ose mësojmë fëmijët të përdorin dhe fjalorët fizik, hard copy dhe ti mësojmë më për mënyrën se si kërkohet në këta fjalor. Se çfarë kërkohet, se çfarë gjendet në fjalor do të shohim edhe më pas. Ndërkohë, software-ët që tash për mësimin e gjuhës u ofron nxënësve një grup të plot mjetesh dhe mburimesh për të ndihmuar në mësimin e gjuhës. Pra ti e shohim pastaj edhe faqe të ndryshme, shohim edhe regjistrime të ndryshme dhe tema, fusha për të cilat nxënës përdorues të dhurës të gjuhës flasin dhe këto e mësojnë nxënësi mësuesi që ta zgjojnë më shumë njohurinë. Mund të kenë kushtet praktike, ka kuice, ka lojra që ndihmojnë nxënësit për të punuar dhe për të rritur aftësinë e tyre në shkrimet e ndryshme gramatikore, për fjalët e fjalorit, për të kuptuar fjalët, për të shqiptuar drejt fjalës, se te pjesa më e madhe e këtyre fjalorëve ose burimeve që ndodhen në këtë software janë të shoqëruara dhe me pjesën e shqiptimit të fjalëve. Libra dhe audiolibra elektronik u ofrojnë nxënësve qasjet të gjerë në literaturë me formatet të ndryshme, pra e vetëm thjesht ai libri tradicional, por edhe librat elektronik dhe audiolibrat
Kjo një këmë varë si pas të të mësë fëmijës, por tim që pjesë e madhe fëmijë është e priru gjatë për në përdorim e teknologjisë, që që ndoshta në një farë mënyre duke përdoru këta libra elektronik, nuk ja fërë më shumë zënë se një libri më në lezuar, duke parë si të diska ndushe nga libri fizik që shpesher ankonë dhe se i ka fëmijët e larguar për ti. Këta libra, audio libra, janë të rëndësishëm dhe të përëndësën si që nuk kemë probleme me shikimin ose më shtërsi në lecim, sëse ata mund të regulojnë masi në shkollja, për në gjurën, pra mund të regulojnë parametrat e se cilin, e se cilin sfaqet të jetë më e përshtashme për lecimin e tyre. Mjetet e lecimit dhe të shkrimit në internet, e promocit të ndryshme për të përdojnë gjurën në të shkruar, media sociale dhe komunitetet e mësimit të gjuhëve, se që tash të gjitha këto ndihmojnë mësuesin për të marrë informacione, për të fituar përvojë nga të tjerë, për të bërë pjesë e këtyre grupeve që ka të bëjnë me mësimit të ndihmë. Se si mund të funksionoj, pra përdorimi medjave sociale, duke krijuar këto komunitetet online të mësimit të gjuhës shqipe, mund të jetë me ndarje në burimeve të ndryshme të mësimit të gjuhës shqipe, pra se cili që është duke punuar me tema, me çështje të ndryshme të gjuhës, mund të ndaj atë në rjetë edhe të mund të përdore edhe nga të tjerë që janë të interesuar, po kështu edhe duke organizuar seanca nga e të mësimit të gjuhës shqipe, duke të gjuar të tjerë, duke të gjuar veten, se si është të fjallet, dhe shumë e shumë mësit të tjera. Edhe gjitha po burime, pra mund të shpëndajnë të këtë tjera. Sa përket realitetit virtual, janë duke përdojnë gjithë një më shumë në mësim të një për të përmirësuar mësim të një dhe mësim të një të nëzënsit. Këto ofrojnë përboja të përshimëse, të përboja të përbëse, sepse se cilës e që të ashtë duke parë dhe të shka virtualisht të nëzënsi, mësuesi bëhet dhe mërgëtuesi për nëzënsi për të marrë informacion në minimet. Por, si më përdojnë të realitet virtual? Pra, qëpar në ofrojnë? Së pari mund të zhvitet në botën virtuale për përdorimin e gjuhës. Pra mund të krijohen mjetise virtuale për shembull, si kurrimi në një restorant, si kurrimi në një festë, etj. Dhe duke parë komunikimin me njëri tjetrin, shprehjet që i përdoren, dhe kjo e bën më afër me mësimin e gjuhës, me shprehjet e zakonshme, me gjuhën bisedimore dhe shumë gjëra të tjera. Po kështu, me atë realitetin virtual, ne mund të mësojmë gramatikën dhe mënyrën e shqiptimit të fjalëve. Pra mund përdorë për krijuar mësimin ndërvepruese, programatikën dhe shqiptimin në fjalëve. Mësuesi mund të praktikojnë të shqiptuarin e fjalëve duke të gjuar një instruktor virtual dhe pastaj duke përsëritur të fjalët njëra pas tjetrës. Pra gjithmonë në radhë ka fjalë të cilat janë të vështira dhe për të shqiptuar dhe metodat e shqiptimit me instruktorin virtual e ndihmon mësuesit për të kuptuar se si duhet të veprojë për shqiptimin e fjalëve specifike. Po kështu, përfshirja kulturore virtuale. Pra, përsëritur realiteti virtual mund të jetë shumë efektiv për të zhvitur nxënësin në kulturën, historinë, gjeografinë shqiptare, pra në shumë fusha, por duke që e lidhur specifikisht me gjuhën. Pra, në secilën prej këtyre fushave duke e lidhur me gjuhën. Si mund të arrihet kjo gjë? Çfarë janë disa shembuj që mund të na ndihmojnë? Mund të realizojmë turne virtuale për shumë të vendeve historike dhe të pikave historike. Dhe duke parë këto turne virtuale, duke shkuar në vendet të ndryshme me pika turistike të Shqipërisë, këto shoqërohen pastaj jo vetëm thjesht me informacion për gatës për vendin, por njëkohësisht paralelisht nëse merret pjesën e informacionit gjuhësor në lidhje me këto vende. Po kështu mësime interaktive të gjeografisë, duke shkuar në vendet të ndryshme, duke vizituar më shumë në Alpet, rrugët e njëjtë, mësuar për gjeografinë, kuburime të ndryshme, por njëkohësisht të përdorë pjesën e gjuhës. Përvoja kulturore virtuale mund të përdoren për të krijuar përvoja kulturore virtuale që mësojnë rreth kulturës dhe historisë shqiptare në një mënyrë të përfshirëse, pra jo vetëm duke i marrë thjesht fizikisht informacione në lidhje me kulturën, me historinë, por duke u përfshirë në një realitet virtual të një feste, për shembull, të një festivali shqiptar, të festave të ndryshme, të një dansi shqiptare, dhe shumë realizime të tjera të këtyre përvojave kulturore. Pra njëkohësisht me përvojë kulturore për Shqipërinë, për vendin e tij, por edhe duke lidhur me aftësitë gjuhësore dhe termat gjuhësore që përdoren në këto raste. Një element shumë i rëndësishëm janë korpuset gjuhësore, jo vetëm thjesht në mësim tonë, jo vetëm thjesht në mësim tonë, por për studimin e gjuhës e përdorim dhe duhet ta
Dorin të gjithë, pavarësisht se plasin të mjëgjohë shqipe, kemi korpuse të kufrisuar dhe fatkesisht këto korpuse gjysore janë të realizuar jo nga ne shqiptarë, por janë realizuar për shumë nga Akademia Ruse, ose nga kinezët të cilët të disa mëra vesh për të fundit ka përfunduar korpuse në gjysore shqipe. Normalisht këto janë korpuse të cilat të funksionojnë si pas parametrave të korpuseve të gjurve të tjera, por që në ndimon janë statunisht gjatë kursën për të mësuar gjurë shqipe. Do shto më pasu më të tërkoj korpusin nacional të gjurë shqipe të realizuar nga akademikët të Rus, për më nërëse si më të apërdojnë ne në mësim dhëmja. Pra si më të kërkojnë fjallë të ndryshme dhe fjallë se kërkojnë fjallësh, më të kërkojnë lemën, më të kërkojnë fjallë format të ndryshme të fjallës, duke i parë në kontekstën të ndryshme reale. Pra, fjalla se si është shoqëruar me fjalë të tjera brenda një teksti dhe në këtë mënyrë ne shohim jo vetëm thjesht pjesën gramatikore, jo thjesht fjalën si ndërtesë, por duke parë edhe në kontekst se si është përdorur ajo nga ana formale me fjalë të tjera. Nëse duam të shohim të studiojmë më shumë para fjalët ose kuljet, me cilat para fjalë shoqërohen më shpesh dhe shumë më shumë gjëra të tjera. Pra duhet jemi kreativ se si të përdorim edhe këto mjete gjatë punësonë. Këtu kemi ndalur disa sfida të përdorimit të teknologjisë, pra ne themi që është shumë e rëndësishme të përdorim të teknologjinë, por në rrethanat e vendit tonë jemi të ndihshëm që ka shumë sfida në cilat duhet përballemi. Qasen e teknologjisë së pari, dhe jam shumë e sigurt që për pjesën më të madhe të shkollave të vendit tonë ka probleme me qasen e teknologjisë, nuk ka mjete, nuk ka kompjuter, nxënësit nuk kanë klasa, por në shtëpi shumë të rrallë ndjen nxënësit që mund të kemi kompjuter në dispozicion ose laptop. Pra, nuk mund të pretendojmë shumë, por ama nëse ne e kemi e marrim informacionin, pavarësisht se sfida e qasjes në teknologji është evidente për ne, por të shpresojmë të ardhmen kjo gjë do të kalojë dhe do të kemi pastaj mundësinë që në shkolla të ndryshme të kemi të paktën një laborator për secilin në përgjithësi në klasë dhe të kërosh. Një sfidë tjetër janë vështirësitë teknike, sa i përket pjesës së softuerëve, të hardwareve, nëse kanë një qasje të plotë, nëse kanë një kufizim, nëse dinë të përdorin, nëse kanë trajnim. Po kështu një sfidë është angazhimi jo i duhur i nxënësve, sepse ndoshta mund ta shohin teknologjinë në kontekst të argëtimit dhe jo si një element që mund të ndihmojë në mosimzonin e tyre, dhe ndoshta angazhimi i tyre nuk është nuk do të jetë ashtu siç duhet. Kështu që në këtë pjesë duam rol mësuesi, pastaj se si mund t'i ndihmoj dhe t'i orientoj në përdorimin e teknologjisë, jo vetëm për të luajtur dhe e di që nuk mund tashmë ndodh këtë gjë, por për ta kanalizuar drejt përdorimit për të mësuar. Mungesa e burimeve të financimit, që lidhet shumë me pikën e parë dhe me pikën e dytë, rezistenca ndaj ndryshimit, ka shumë mësues, ka shumë nxënës që thonë jo, nuk dua. Nuk dua të përdor teknologjinë, dua të mësoj ashtu si në mënyrë tradicionale, me disa do ta theksoj edhe pas here, është shumë e rëndësishme gërshetimi. Pra nëse ne flasim për përdorimin e mjeteve teknologjike, nuk themi absolutisht që të përdoret vetëm kjo gjë. Por ndërthurja e mësimit tradicional me pjesën e përdorimit të mjeteve teknologjike do të ishte shumë mirë. Por shohim që ka shumë mësues, ka shumë nxënës, ka shumë përdorues të cilët nuk e di nëse kanë frikë teknologjisë, nëse përballen e parë me teknologjinë dhe janë shumë rezistente dhe kërkojnë të merren vetëm thjesht duke parë vetëm thjesht librin, çfarë jepet në libër pra me atë mënyrë tradicionale. Një sfidë është mungesa e trajnimit të mësuesve, pra se që janë të workshope për trajnimin në përgjithësi, do të ishte mirë kishte workshope për trajnimin në pjesën e përdorimit të mjeteve të teknologjisë, sepse ne mund të përmendim, por pastaj se sa mundemi të përdorim, nuk e di se sa do të na vlen kjo gjë. Mundësia për mashtrim, nuk e dini ku kemi atë pjesën e përcimit të kuinceve, të testeve, por edhe në testet fizike, kur kemi testet me alternativa, është mundësia për të mashtruar në nxënësi që mund të kopjojnë edhe mund të japin përgjigje që nuk janë të tyre, por për sërish të vetë të detyrë mësuesit të shohë të vëzhgojë me kujdes dhe të arritë të dalloj dhe më të nëse ato përgjigje të të nga një nxënës së bidhen me aftësi për një ujtë ti, apo e ndi që është pak e vështirë, e hasim edhe ne këtë në pjesën tonë të punës për të shmangur në mënyrë shtërëvese. Dhe po ashtu shqetësimet për sigurinë dhe privatësinë. Gjithmonë në të orientuar në mësuesit, të dhëtë të nëzënësve, për të dhëtë të mësuesve, duhet jenë të sigurta,
pra duhet këna privatësit dhe tyre të mos këndahen edhe tjera me ra. Ka regullat pasaj për mënyrën se si mund të zbatojnë të gjëra. Që që unë po i ka lërë të pjesët të cilët të mundohë t'i thosha pak a shumë. Dhe të kalon pak. Të praktikat më të mira për integrimin e teknologjisë në mësimdhënë në gjusë Shqipe. Cilat janë të praktika? Êshtë ofrimi i trajnimeve për mësues, të trajnohen her pasere në ditje me teknologjinë, me studiore të ndryshumë, me mënyrës e si përdojnë ata në mësimdhënje. Sëmbimi qasjes për të gjithë nëzënësit, që për shkollë, që për shtëpi, që të kenë linje në internet, të kenë një mjetë, një laptop, një tablet, të tjera që unë mësonë në lidhjen, për vetëm një internet, por e të instalimin e software të ndryshme në mësimin e gjuhës. Inkurajim një pjesë marrjes aktive në nëzënësit, pra se që ata është një pjesë nëzënësit në të shumë si argëtime dhe përbërë vetëm për atë, një pjesë tjetër mund jenë rezistent dhe nuk e duan pare të kërdojnë teknologi, që që duhet një punë shtesë për të inkurajuar nëzënësit në lidhjen të krijimi aktiviteteve të rejse dhe ndërvepruese, përfshirja e teknologjisë me metoda tradicionale. Pra të gjejmë një formë të durë se si mund të shkrim të dyja këto elemente dhe të japim më të mirë në gjatë mësimit. Vlerësimi i rregullt i efektivitetit të përdorimit të teknologjisë. Sepse ne mund të përdorim, mund të themi në sensin që kjo është e mirë, kjo është e vërtetë, por në fund të fundit duhet të shohim pastaj se sa është arritur kjo gjë. Sa është përcjellja e përdorimit të teknologjisë dhe sa ka ndihmuar nëzënësit përdorimi i këtyre mjeteve, i këtyre softuerëve të ndryshëm për të përfitur një temp të bërë një temp të saktuar gjysore. Pra her pasirë duhet bërë përgjërshim i përdorimit të teknologjisë për të parësipar një aftësin e nëzënësit për të përdorë të teknologjisë dhe së dujë pastaj se sa kjo pjesë e përdorimit të teknologjisë ka ndihmuar në nëzënjën e temave të ndryshme. Po i kalojmë të pjesën e ofrimit të trajnimeve, se si që ata është dhe të keni dokumentin dhe të mund të shqiponi më gjërësisht, pra se qëfar ofrojmë trajnimi i mësuz dhe si e një ndimon trajnimi për mjete specifike gjatë mësim të lanjes. Disa mjete konkrete të teknologjinë si përdojnë në mësim në gjithë Shqipe. Janë mjete të multimediale, mund të keni në shkollat të uaja, të ndryshme dhe mund t'i keni përdojnë dhe jam shumë të njëse, për shumë dhe këmë kërëan është një mjetë multimediale që i mund t'i mojë në stakonisht, se bashkë me tabelën korektorët interaktiv, po kështu kemi faqe web-i për fjallorë online dhe mjetët të tjera teknologjike për gjurë Shqipe. Të ndajmë specifikisht në disa faqe të tjera dhe së do mos me një faqe që ka tha një grupë software është që ndimojnë për mësimin e gjurë Shqipe. Aplikacione për mësimin e gjuhës Shqipe, platforma online për mësimtënjën e gjuhës Shqipe dhe mësimtënjën për gjithësive në tjeshtë gjuhës Shqipe dhe forumet e diskutime në internet dhe grupet e medjeve sociale. Pra do të kemi disa link, lidhje, nuk e kemi gjithë këtë temë të manë, me gjithë dhe gjatë lokalizimit të Microsoft Windows dhe të Microsoft Word-it i kemi gjithë disa terma që janë specifik për gjurë Shqipe, por shumë që ndë njerë përdorue si është në shumë i plurë për të përdorë termi në anglisht. Dhe në rastin e link, lidhje dhe lidhje kemi përdorë, por jam marrë pasirë për shumë duhet e link. Dhe përstaj, që të jam e marrë përdorë link që ndë që ndë për është teknologjia në kemi vënd të vetë. Përmbajtja multimediale është një mjetë të fuqishëm në sintonijën e gjuhës për një vetën të gjuhës. Duke përdojnë një shumë në shkurri materiale është një materiale. Mësuese mund një ofrojnë nëzënëse përvoj të pasu, një përvoj të rejse për të mësuar gjuhën. Dhe duke përshtatë të besipas interesa këtë tyre. Dhe cilat janë të përmbajtja multimediale? Përdojnë një video në të ndryshme. Mund të përdojnë video të cilat ndihmojnë në mësintonijën e gjuhës Shqipe. Mund të përdojnë për shumë video për të mësuar nëzënësi se si mund të shqiptojnë sakt fjallet e ndryshme. Dhe këto ka fakton video për të shqiptuar fjallet e gjuhës Shqipe, mund të ketë burime të ndryshme në internet, mund kemi video të cilat të regojnë se si regullat dhe shqiptimit, shqiptimit, por dhe pasar shqiptimit konkreti fjallet dhe këtë kash, por edhe kur dëgjot fjallet shqiptuar nëzënësi dhe këtë ka shqiptojnë pasar si pas modelit. Mund të ketë video pasar për të demonstruar për frazat të ndryshme, të zakonshme të përdurur në bisedat të ndryshme në rrethana, reale, me njerë që takohen nga vjetë të ndryshme për shumë, në restoran, në aeroporte, pra bashkësipëmje reale dhe duke parë
Franca të ndryshme si përdoren, dhe një kusisht përste mund të shojmë edhe përdorimin e mjetëve të ndryshme gramatikore në raset të tila. Përdorimi i imazhëve, pra përveç videove, mund të përdorim imazhët për të ilustruar për shumë konceptet të ndryshme të fjalore. Mund të jetë një fjalë, e cila ka kuptime të ndryshme, ka dhe shembuj, por nëse ne themi vetëm thjesht me fjalë, kjo fjalë ka këtë kuptim, përdorim këtë shembuj, është pak e lodhshme. Por kur ne përdorim imazhe të ndryshme, fjalë, kuptim i bardhë, shembull e tjerë të tjerë, është vetëm rënë kuptuese dhe nga ana vizive, nxënësi e fikson më mirë. Mund të përdorim për shembull për fjalët e reja, mund të përdoret për të treguar se si furjet mund të lidhen me pjesët e tjera të fjalës, pra duke bërë ato imazhet, kuadratet e coptuar dhe duke bashkuar së bashku, po kështu për shumë në rastin e përdorimit të mënyrave, funksionet të ndryshme të mënyrave, duke parë pra mi imazhe, rastin e përdorimit të mënyrave në shqipe, dhe nxënësi e kam të thjeshtë pastaj për të kuptuar funksionin e mënyrave për shumë. Po ndalemi në disa pika, po çështja gjuhësore ka shumë. Përdorimi i skedarëve audio, po kështu mund të ndihmojnë të skedar audio me së, për të kuptuar, për të dëgjuar mirë fjalat e të nxënësit, pastaj mund të arrijë të dëgjojë të kuptojë duke dëgjuar vetë skedarët audio. Mund të shohin për shembull tingujt dhe shkronjat e fjalëve individuale, pra mund të copëzojnë fjalat dhe të ndalen vetëm të tingujt dhe si shqiptohet ai, por kështu mund të jepet edhe shikimi një fjalë të tërë për të parë se realizohet intonacioni në fjalë të ndryshme, për shembull nëse jemi duke shpjeguar llojet e fjalimit sipas intonacionit, mund të marrim një fjalë e cila nga ana formale me të njëjta, por ama duke përdorur intonacionin të ndryshëm në shojmë edhe klasifikimin e kësaj e këtij grupi fjalësh në llojet e ndryshme e fjalësh. Përdorimi i përmbajtjeve ndërvepruese, siç janë lojrat, kuicët e ndryshme dhe ka shumë lojra të cilat mund të jenë edhe si aplikacioni për celular, por mund të jenë edhe në web dhe fëmia nxënësi mund të përdorë dhe mund të shohë duke përdorur pra ato lojra që lidhen me mësimin e gjuhës për shkak sepse mund të ketë software të cilat mund të lidhen me fusha të ndryshme të studimit. Nëpërmjet lojrave për studimin, nxënësi mund të punojë për fjalorin, për gramatikën, për aftësinë e shkrimit të shembullit të tjerë. Përdorimi i materialeve autentike, mund të përdorim për shembull filma në gjuhën shqipe, filmat e vjetër të brezit tanishëm asnjë nuk e koncepton dot një film shqiptar të kohës së hershme, por duke marrë pasazhe nga filma të ndryshëm mund të shohim pra gjuhën e përdorur në atë kohë, fjalët, shprehjet e ndryshme frazeologjike që përdoren në ato filma, po kështu mund të jepet muzikë e kohëve të hershme, por edhe të tjera. Pra, këto materiale autentike në ndihmojnë që nxënësi të shohë gjuhën e përdorur në pjesë të ndryshme në vitet të ndryshme të përdorimit. Pra, jo vetëm thjesht në pjesën nga ana kulturore, duke parë një film shqiptar, duke parë një kolonë me aktorët, por të përdorur dhe në përdorimin gjuhësor. Përdorimi i burimeve online edhe të gjitha këto, ku mund të gjeni video të ndryshme, mund të gjeni në YouTube. Ka video të ndryshme sa i përket regjistrimit në ambiente specifike në gjuhën shqipe dhe këto burime, këto regjistrime janë të shkarkueshme nga YouTube dhe mësuesi mund të shkarkojë ose me njërë në lidhje në YouTube kërkon për një temë të caktuar për një bisedë në gjuhën shqipe dhe e dëgjoj së bashku dhe pastaj ndalen në specifika sipas temës që janë duke studiuar, duke shpjeguar. Faqet e mësimit të gjuhës shqipe, siç e thash, ka strukturë të ndryshme, por dhe faqe burime të ndryshme për mësimin e gjuhës shqipe dhe në këto faqe ka edhe shumë burime për materiale që mund të jenë materiale në formë PDF, por mund të jenë materiale në formë video, regjistrime të ndryshme nga përdorues të që gjatë mësimit të gjuhës shqipe. Edhe këto mund të ndihmojnë pastaj mësuesin të nxënësin më përgjithësisht. Përsërimi tek video, se të mund t'i gjejmë, stacionet e ndryshme televizive shqiptare, për shumë mund të marrin pjesë emisionesh, që mund t'i emisionet për fëmi, nga stacionet të ndryshme, si të BSH, Klan, të Channel, e tjerë, pra për të parë gjuhën e për tonë. Edhe këtu përsërimi mund t'a lini përsërimi e temën, që e nuk duke shpjeguar, edhe për të kuptuar në zënësi se si ato fjallë janë përdorur, janë shqiptuar, cilat kuptime janë të asaj fjallë, cilat kuptime janë përdorur në atë kontekst e të tjera këra. Por gjithmonë me video, me biseda reale, jo disa
biserica o să fie argentă și figurată de sculptura la contexte. Și la tanti aplicațiilor până să vedeți frumos, comunitatea de misiune tot și pe online. Një biketër ishte të të avela të përëntohet interaktiv që ndimojnë për prezentimin e materialet të ndryshme, temave të ndryshme, pra jo vetëm thjesht të flasim, por edhe duke prezentuar në përmjet të avelat të ndryshme interaktive. Tu janë disa faqe online për fjallor të ndryshme, por edhe për faqe të mësimit të gjushqipe, ju do t'i keni të materialet e mund të të shikoni se çfarë praqesin, se si përdojnë të tjerë, se si mund të përdojnë në gjatë mësimit. Do të ndalë më pak konkretisht në një nga faqet, që është faqja gjuashipe.com. Çfarë është faqja gjuashipe.com? Është një faqe shumë e rëndësishme e cila ofron një sërë software që lidhen me jo vetëm thjesht me shpjegimin e gjuhës shqipe, me mësimin e gjuhës shqipe, me studimin e gjuhës shqipe, por ka edhe software për korrektimin, për drejtshkrimin e gjuhës shqipe e të tjera me radhë, të cilat do t'i shohim në veçantë. Është quajtur kulla e shqipes, së si një kulla e cila përmban një sër software, dhe pastaj në faqe do të shikoni që janë listuar të gjitha software që ndihmojnë për gjuhën shqipe. Ka dy lloje aplikacionesh, aplikacione që mësojnë dhe lektarë në mësimin e gjuhës shqipe, në nëzënësit, në sëndënësit, në mësuesit e tjerë, dhe aplikacione që letësojnë dreshkrimin e gjuhës shqipe, por jo vetë dreshkrimin, por dhe pasurimin e saj në përdojë sinonime të ndryshme. Si mund të bëjmë një pjesë e kulës së shqipes, ta është një struktur kompleks, i cili mund të shkarkohet duke regjistruar së pari në portalin gjuhashqipe.com me një adresë të zakonshme emailit dhe më pas ofrohet mundësia për të shkarkuar kulturën e shqipes. Është një software i zakonshëm, besoj se cili ka ju shkarkuar të instaloni program në kompjuterin e vet, pra pasi është bërë regjistrimi në faqe, bëhet shkarkimi i kulturës së shqipes dhe pasi shkarkohet kulla e shqipes dhe instalohet, do të shikoni që janë të listuara një sër aplikacionesh që janë autokorrektori për gjuhën shqipe që në mënyrë automatike, por edhe në ndaj sugjerimesh ofron mundësinë për të korrigjuar tekste të ndryshme që ju shkruani qoftë në Word, në PowerPoint, në Excel, por edhe në media të ndryshme sociale, në WhatsApp. Pra, kudo që ju shkruani shqip, ky aplikacion ndihmon të korrigjoni fjalët e shkruara gabim ose ju sugjeron nëse ju jeni duke përdorur gabim një fjalë. Sinonimia për gjuhën shqipe, përsëri është një aplikacion, një software në kuadrin të gjuhës së shqipes dhe fatmirësisht të gjitha këto aplikacione janë të integruara me paketën e Microsoftit, pra që nuk është e detyrueshme që përdoruesi të marrë tekstin të shkojë diku edhe të përdorë aplikacionin për korrigjimin për sinonimin, por duke formuar Word i ka të gjitha mundësitë për të përdorur edhe korrigjimin automatik, edhe sinonimin. Çfarë është sinonimia? Ti e duke shkruar, pra kjo vlen jo vetëm thjesht për të mësuar nxënësin për fjalën sinonime dhe antonime, por për të gjithë ne, për mësim nxënësin, por edhe për studiuesit e gjuhës, sepse ti shkruar një tekst dhe do njerë të gjithë në mëndje fjalën sinonime, pra për të pasur të larmishme pjesën e tekstit, dhe duke klikuar në të djathkën, ty të ofrohen të gjitha fjalën sinonime, por dhe antonime të fjalës përkase, të cilën ti e ke përzgjedhur. Po kështu pjesë e kullës së shqipe së shkallori i madh i gjuhës shqipe, do të ndalemi një nga një, është morfologjia e gjuhës shqipe, tastiera, të gjithë ankohemi për mungesën e ëve dhe çove, por do ta shikoni me instalimin e kullës së shqipe, do t'ju ofrohet mundësia që ta keni një tastierë të shqipe, e cila është virtuale, por e integruar brenda tastierës suaj, dhe nuk do t'ju duhet asnjë punë shtesë për të përdorur tastin e ose të çast. Këto më të përdojnë ju, më të përdojnë nëzënësit dhe do të kemi pastaj tekstet të cilat të janë në të gjithë të gjithë me buton, në të asjet të janë me komanda. Jo, nuk do kesh më në vojt me komanda, nuk shkruj të ashtë. Janë dhe përdojnë. Janë, por në më të anonizime. Por nëse do përdojnë, përste në pjesën e të asjerës të instalimit që vjenë në bashkën e njerë, mundësia pastaj është. Përveç tastierës, pastaj brenda faqes së gjuhashqipe.com janë disa software që janë të lidhur specifikisht me fëmijët, shqipja për fëmijë, për mësimin e shqipes, por shqipja për të rritur, shqipja për të huaj, teston shqipen tënde, sepse normalisht pasi ti mëson diçka, do duhet edhe të testosh vetë.
Që gjitha të ofrohen. Se përket autokorektori, tashtë edhe njerë që është një aplikacion software i integruar brënda Word-i dhe është shumë i lehtë për të përdorur, do të nënvizon me të kuqe gjitha fjallet e shkruar e dhe bim, dhe momenti kur ti klikon bi fjallet e nënvizuar, do të jepen sugjerimet e sakta dhe është përdoruzi pas taj që zjedh cila është forma e sakt që duhet të shkruar. Tu kemi disa shembuj, pra nëse kemi thërime, kemi shkruar gabim thërime, por ama do të duhet thërime, diellor, diellor, edhe të gjitha me radhë, pra ka shumë korrigjime automatike dhe në traj sugjerime, sepse baza e këtij programi është e plotësuar me gjitha fjalët e gjuhëshqipe, me gjitha fjalë format e saj. Normalisht çdo fjalë që shkruan përdoruesi, qoftë në pjesë terminologjisë, mund ta gjejë korrigjimin automatik në program. Pra nuk kemi një kufizim se nuk këtë fjallë formave të fjallëve, por është se të dhimi në mënyrë shteruese, me gjithë se e pasen e shtonë fjallë të reja shtonë në fjallë format të tyre. Këtu kemi për sëre raste, sa e për këtë sinonimis të gjuhë shqipe, për shumë nëse e duke shkuar afër, një pjesë, zë të jetën pas asë që keni në klapa, të gjitha sinonimet e kësaj fjallë. Po kështu nëse është afër së ndaj folje, do të jepen sinonime të saj së ndaj folje, edhe nëse kemi raset e emrit atësar, ju e keni të gjitha këtu dhe do të shikoni që është shumë e thjeshtë për të përdorë dhe është shumë interesante edhe për nxënësin. Pra, ai jo vetëm që do të përdorë një gjuhë të larmishme, por dhe do të mësoj që për këtë fjalë kemi këto sinonime, kemi këto antonime, që mund të jetë të pjesme, mund të jetë të plota. Programi ka krijuar mundësinë që së parë të shfaqen sinonime që janë të plota dhe më pas të saj duke e zgjeruar dritaren të shfaqen edhe sinonimet e pjesme. Sa përket fjalorit të madh të gjuhës shqipe, është një fjalor në formë elektronike që qendet në faqe, por instalohet edhe në punën e shqipes dhe do të shihni që është në punë e sipër, por që janë shtuar shumë fjalë të reja që përkasin periudhës pas tranzicionit të janë fjalë të cilat i mungojnë fjalorit ekzistues, por janë shtuar dhe kuptime të ndryshme, janë përcaktuar edhe shembuj të ndryshme. Këta fjalorë elektronike ndihmojnë jashtëzakonisht kur jemi duke dhënë mësime që përkasin leksikologjisë, kuptime të fjalëve, ti përzihet fjalën, të dalë kuptime, nxënës i shikon vetë aty se çfarë sa kuptime ka kur i shikon të listuara. Jemi të vendishëm që nëse mund të jemi folja hap sa kuptime ka, askush nuk e mban mend. Por ama nëse kërkon një fjalor dhe dalin të gjitha kuptimet, gjitha nuancat e saj, e kemi shumë të thjeshtë për ta shpjeguar për ato edhe shembujt e saj. Tu keni edhe disa shembuj, shfaqja e fjalorës së sipër është në web, pra ti këtu te pjesa sipër kërkon për kërkon për fjalën dhe në mënyrë automatike të shfaqet fjala me shpjegime edhe shembujt e saj. Sa i përket softuerit të morfologjisë të gjuhës shqipe, është një softuer shumë rëndësishëm për mësimdhënësit e gjuhës shqipe. Se të ofron mundësinë që duke kërkuar për një fjalë të caktuar, në qoftë në web, por qoftë edhe në softuerin e instaluar, do të shfaqen të gjitha format e asaj fjalë. Pra nëse ti kërkon një folje, do të shfaqet folja sipas kohëve, mënyrave, vetave, dhe në këtë mënyrë nxënësi shikon edhe format e sakta të asaj fjale, mëson kohët e ndryshme të një mënyre, të gjitha mënyrat, varesat e ndryshme vetore, sipas numrit, sipas kohës, etj. Dhe jo vetëm kaq, aplikacioni krijon mundësinë, nuk e kam shfaqur të gjithë deri në fund, por që të gjitha këto format, të gjitha këto qelizat me fjalë të mbushatisen dhe vetë nxënësi të mbush ashtu siç e di, në formë të caktuar fjalë, të mbush qeliza dhe të vetë kontrolloj. Dhe në momentin kur i kam mbushur gjitha qelizat me forma siç ai mendon, për shkak se është një emër, duke parë emrin në trajtim të mbushur, trajtim të mbushur në gjitha rastat, dhe pastaj kur e verifikon nëse ka bërë gabim ose jo, do t'i lëvizon me kuqe rastin ku ka gabuar. Pra në këtë mënyrë ai kontrollon veten dhe shikon se çfarë ka të mangët, çfarë nuk ka mësuar mirë tek rastat e emrit dhe varësat e mbushura, dhe mund të tentoj të provoj përsëri duke mësuar dhe duke provuar herë pas here. Tastiera e shqipes tash që ndihmon por të shkruar lehtësisht kudo që jemi me dërmat ë dhe ç, nuk në kërkohet pushtesë, mjafton që të instalohet kudo shqipes, të bëhet regjistrimi dhe tastierën e kemi gjithkohon në kompjuterin tuaj. Thash që i kushtohet edhe fëmijëve, pra jo vetëm mësimdhënies së gjuhës shqipe, por edhe të gjitha fushat siç janë gjeografia, historia, matematika, do
lutet dhe mundësive dhe me ilustrime të ndryshme. Një pjesë e rëndësishme është testimi gjuhës shqipe, për të huaj, për të rritur, për të për fëmijë, sepse pjesa e kategorive të pyetjeve janë të ndara sipas vështirësisë dhe mund të jenë të përshtatshme për të gjitha moshat dhe për të gjithë llojet e atyre që mësojnë gjuhën shqipe. Pra, jo vetëm shqiptarë që janë duke përmirësuar gjuhën shqipe, por edhe të huaj që mësojnë gjuhën shqipe. Ndërkohë, keni disa faqe të tjera webi për libra elektronik dhe audiolibra për gjuhën shqipe. Disa mund të jenë të kufizuar të nuk mund të shkarkohen, por vetëm thjesht mund të shikojnë dhe nëse mund të lexojnë. Disa të tjera të mund të shkarkohen. Ju mund të provoni këto faqe dhe të shikoni, që mund të ketë edhe audiolibra, por mund të ketë edhe libra në formë PDF, janë në tregime, romane, por gjithmonë duke përzgjedhur sipas moshës së nxënësit. Ndërkohë, kur aplikacionet për mësimin e gjuhës shqipe, në fakt nuk kemi aplikacione janë specifike për gjuhën shqipe. Kur këto aplikacione, për shkak se është Duolingo, Memrise e shumë të tjera, mund të na ndihmojnë për të marrë përvojën se si kanë punuar me këto aplikacione, çfarë ushtrime shërbejnë, zbatojnë nxënësin përdoruesit, dhe këto pastaj mund të përdorim ne për të krijuar edhe aplikacione për gjuhëshime, pra mund të bashkëpunojmë me programues të ndryshëm duke dhënë informacione gjuhësore dhe duke realizuar aplikacione të tilla. Një aplikacion i cili ka të vërtetë gjuhëshime, për shkak të Words of Wonders, herë pas here vështirësia rritet, kërkohet që të gjetëm një fjalë specifike, është ajo që bënim ne dikur me kryqe, pra e ka të shkronjë se ka të shkronjë dhe në këtë rast është në formë elektronike, është shumë zbavitse për jo vetëm për nxënësit, por edhe për ne të rriturit, sepse shkalla e vështirësisë fillon edhe rritet edhe më shumë edhe ti provon veten se sa i aft je, duke pasur disa tregues në nivelin e kuptimit të fjalës, të gjesh fjalën specifike. Këto mund të përdoren edhe në nxënësit duke rritur kështu aftësinë për të menduar dhe për të zgjedhur fjalët sipas kuptimit të ndarë. Platforma të ndryshme online për mësim dhënien e gjuhës shqipe, ne gjatë periudhës së pandemisë hasëm për herë të parë në këtë platformë dhe u munduam të përdorim kush në mënyrë korrekte, pa rezultat, dhe kush jo, por unë herë pas here mendoj që këto platforma janë shumë të rëndësishme. Nuk ka rëndësi se çfarë kam listuar unë disa platforma. E rëndësishme është që se cila prej këtyre platformave ka një funksion specifik e cila këto funksione ndihmojnë mësuesin për detyrat të ndryshme gjatë mësim dhënies. Unë vetë zgjedh edhe gjatë mësim dhënies për në universitet, në fakultet, që pavarësisht nuk e kemi detyrimin e mësim dhënies online, përsëri këto platforma të përdor, sepse më krijon mundësinë që ta kem të gjithë listën e nxënësve të studentëve aty në klasa që më kam krijuar, të kem komunikim të herë pasjeshëm me ta, të dërgoj materiale të ndryshme që mund t'ja software të cilat më kam mundësi të dërgoj nëpërmjet emailit, sepse kam kufizim edhe nuk më lejohet, por ama nëpërmjet platformës, për shkak ne përdorim të Microsoft Teams, dhe që për mua ishte një platformë shumë e agjër dhe na ndihmoi jashtëzakonisht gjatë mësimit tonës, por duke dhënë materiale të ndryshme dhe studenti i ka të gjitha aty. Pra nuk thotë që dhe nxënësi sigurisht, nuk thotë që këtë e mora, të se mora, këtë e kam, të se ka. Gjithashtu mësuesi mund të japi detyra, mund të japë detyra të ndryshme, duke e lidhur me një temë të saktuar. Për shembull, se je duke punuar me parafjalë, për shembull, je për dy kuizet të vogla, edhe në këtë mënyrë i aktivizon edhe pas mësimit të nxënësit. Nuk është një punë shumë e madhe për mësuesin, nuk është një punë shumë e madhe për nxënësin, por ama këto forma e bajnë të lidhur edhe nxënësit dhe mësuesin. Po kështu edhe nxënësit me njëri tjetrin mund të aktivizohen dhe mund të provojnë të zgjidhin këto kuize së bashku me njëri tjetrin. Pra, unë zgjedh që secila nga këto platforma, ku ka mërëtetën të akademi.pikal, Google Classroom, që fare pandemis ka qënë një platformë e njohur dhe që përdore gjërësisht, por tem një nuk përdore. Unë kisha provuar, thjesht në që se jam tip që kurrëtoj dhe duha të shoh se çfarë ndodh, dhe ishte një platformë shumë e rëndësishme sepse të ndihmon të jashtëzakonisht për ndërtimin e klasave, për marrjen e informacioneve, për shpërndarjen e informacioneve dhe gjithë ato që ne shpjeguam. Kështu që secila nga këto platforma ju mund të zini këtë doni, ndihmon që të mbani të lidhur nxënësin, mësuesin duke punuar për tema specifike.
kemi informacioni për se cilën nga platforma, se si përdoren, çfarë ofrojnë, po kështu ka edhe udhëzues të ndryshëm, pra nëse ti zgjedh një platformë se cila është e lidhur me një udhëzues që të ndihmon hapas hapi se si mund të përdoren në detyra të ndryshme. Pra funksionet kryesore të tyre janë që menaxhon një klas, ndërton një klas, shton, heq e tjera me radhë, po kështu shpërndan, jep detyra, shpërndan informacione, komunikon, bashkëpunon me nxënësin në mënyrë paralele dhe në mënyrë të natyrshme me njëri tjetrin. Dhe mund të ndërtosh edhe detyra të personalizuara për nxënës të cilët e kanë një vështirësi në përfitimin e një teme të caktuar ose janë të ndarë për diçka, kështu që me anë të platformës ti edhe mund të personalizosh detyrat të veçanta dhe punosh veçanërisht me një nxënës duke mos e dhënë si vetë gjatorës mësimit, por duke punuar me përdorimin e platformave. Më tej keni disa forume që më tepër vlen për mësuesit, që janë forume të cilat i kanë grupe të ndryshme për mësuesit, për mësimdhënësit, për gjuhën shqipe, për gjuhën standarde, për problemet të gjuhës shqipe. Mund të shikoni sepse aty her pas here përdorues të ndryshëm ngrenë çështje që lidhen me gjuhën, me përdorimin e gjuhës, por edhe me problemet që shkaqen për mësuesit me detyra të ndryshme në lidhje me mësimdhënien. Kështu që këto forume mund të ndihmojnë jashtëzakonisht për të marrë përvojën e gjithë secilit dhe për ta përdorur. Mirë, këto ishin para shumë disa gjëra, por që mund të shikoni me detaj të keni materialin dhe pastaj nëse do të keni vështirësi në lidhje me përdorimin e platformave ose në lidhje me përdorimin e kullës së shipes ose softuereve të ndryshëm, mund të më shkruani, mund të kërkoni në internet, ka shumë udhëzues të cilët ju ndihmojnë.